Kryeministri Edi Rama mbajti sot një konferencë për shtyp ku deklaroi se parlamenti javën tjetër do të ftohet që të miratojë një rezolutë në lidhje me Iranin. Ai u shpreh se rezoluta do të shpallë Republikën Khomeiniste të Iranit si shtet sponsor të terrorizmit dhe rezoluta do të kërkojë po ashtu shpalljen si organizatë terroriste të Gardës Revolucionare të Iranit dhe Hezbollahut. Javën që vjen, Parlamenti i Shqipërisë do të ftohet të votojë një rezolutë për ta shpallur Republikën Khomeiniste të Iranit. Unë me gojë nuk e them dot islamike, sepse ajo Republikë nuk ka asnjë lidhje me Islamin. Sipas asaj që unë di dhe sipas asaj që unë shmoj tek Islami, shtet sponsor të terrorizmit. Dhe bashkë me këtë do të shpallet organizatë terroriste Garda Republikane e Iranit dhe Hezbollahu, që të dyja. Kryeministri foli edhe për rrëzimin e kërkesës së SPAK-ut për arrestimin e Belinda Ballukut. Ai theksoi edhe një herë shëndrimin e Partisë Socialiste se kërkesa e SPAK nuk përmbushte kushtet për të konsideruar me qëllim që të zëvendësohej masa. Kërkesa e prokurorisë nuk i përmbushte as kushtet minimale për të marrë në konsiderat. Në ndërkohë që përpjekja për ta lidhur refuzimin me ndonjë arsye tjetër apo për t'i dhënë refuzimin për masën e një fakti që do të blokojë rrugën e Shqipërisë në Bashkinë Evropiane apo do të pengojë zbatimin e mëtejshëm të reformës në drejtësi apo do të pengojë aktivitetin e pavarur të drejtësisë, është një përpjekje e shëmtuar. Kryeministri Edi Rama në konferencë reagoi për herë të parë për rritjen e çmimit të naftës në Shqipëri si pasojë e konfliktit në lindjen e mesme. Ai tha se do të krijohet faktori i ri i shtetit në tregun e naftës për të lehtësuar barrën e qytetarëve. Një nga objektivat tona është krijimi i një faktori të ri në tregun e naftës, një faktori shtetëror, një force publike për të krijuar një kapacitet që të lehtësojë barrën mbi qytetarët,